sot do të jesh në Vatikan për të takuar Papën dhe më pas do të kesh një koncert dhe të cilin ti do e përmbyllësh. Si ndjehesh për këtë eksperiencë? Unë s'po muj hale me realizu që jam në Rumë sot edhe më nëzë kumë pritë marë për me bërë koncert. Na pregadit që janë një ofë bashkë, kena lullë pak, kë ka bon piano, ne kom knu këtë kongë. Ishe vetëm 8 vjeqë, Erza, kur ti more pjesë në France Got Talent, apo? Po, qështo. Si ka qenë ai moment për ty? Emocionus? Po, jam kanë shumë emocionu edhe shumë miru kam se o kanë ëndra ime me bon këtë inësjanë. Dhe arritet dheri në finale, apo jo duke dalë dhe treta? Po, po, qështo. Aktualisht, me qëfar po meret, Erza? Të është unë po shkoj në shkollë normal si krejtë fëmijë, po jam tu përgatit pak për albumin të më solo. Hello from the other side. Ti e gjithashtu dhe në një grup po, me këngëtar. Po jam nërë. Më tregu pak për këtë projekt. Po, jam kon 3 vjetë me këtë grup, kena bo koncerta në Krejtë Bote, në Krejtë Front. Eve, të është jena nërë. 200 milion agote kena në klikime me në kongë në YouTube. Eve, o, skorë Kur s'kisha minu që e kena me pas një sukses që shto. Ke vizituar shumë shtetet. Po. Cili është vëndi ju të preferuar? Shumë edu Kosovën, unë më nëzi pres me shku e tje. Ku me ndonë si do të shkosh? Me ndonë që do bësh një karjerë të madhe botërore? Unë shumë du është ëndra ime me bënë e karjerë madhe, si Celine Dion, si kretë, si Dua Lipa, është ëndra ime. Don li ka fi wazalu, ze qon ke kërzaki aton të në gloafë. Në virtuosët ju performuat me njëra tjetërën dhe besoj që ti e ke njohën për para Imba Mullën. Po, normal. Si ka qënë për ty, a i momenti kur ti ke performuar me një nga divat më të mëdhat muzikës botërore gjithashtu, jo vetëm shqiptare? Po, u konë diçka shumë të mohë dhe pse kur s'ku minu njerë me kënu me Imba Mullën, edhe ku më ka vit për me bënë këtë emision, unë adin ku me qështu, ku më shumë e lumë tërë.